Djalja e Zem Hajdarit ka folur në kuvendin e thirrur nga Berisha, njeriu edhe plumbi se lufton dot e bën të pavdekshëm. Në kuvendin e 11 dhjetorit të mbajtur në stadiumin Air Albania, krajsh kryeministrit Sali Berisha, është parë edhe djali i vogël i të ndjerit Zem Hajdari, një prej themeluesve të Partisë Demokratike. Ai ka mbajtur fjalën e tij para demokratëve duke i uruar shëndet popullit shqiptar. Ai është ulur në një resht me deputetët e Partisë Demokratike, krah Berishës, teksa ka shprehur haptazi qëndrimin e tij pro Partisë Demokratike të ish liderit. Të nderuar motra dhe vëllezër, gëzuar ditën e krijimit të Partisë Demokratike, partinë e adrenalinës për lirinë, demokracinë dhe për paqen. Falenderoj Partinë Demokratike që nderoi babain tim me një titull shumë të nderuar si president i përjetshëm i kësaj partie. Dua të them se Partia Demokratike është si çdo pjesëtar që ka qenë pjesë e saj. Në ditë si kjo dhe në ditë si ajo që ka luftuar Partia Demokratike, dua të them se njeriu edhe plumbi nuk e lufton dot, por e bën të pavdekshëm. Ftoj të gjithë që të investojnë në tokën e nënës dhe babait të tyre. Shpresoj që ky kuvend dhe kuvendet e tjera të jenë vetëm për lartësimin e Partisë Demokratike në nivel, ka thënë djali Zem Hajdarit.